Zëvendës Ministri Energjetikës Ilir Betja deklaron se brënda pak ditësh në zonën naftëmbajtëse të Patos Marinzës do të instalohen pajisjet e posaçme që bëjnë të mundur verifikimin përfundimtar mbi shkakun e tërmeteve. Duke qenë se kjo mbetej një pikë e errët, u vendos që të investojë për marrjen e një softueri dhe të disa stacioneve stacionare dhe të lëvizshme që do të vendosen në zonën Patos Marinës më njëherë, kjo jo duke ushtyr, siç ka qenë bërë deri tani, problemi nuk është i sotshëm, ka rreth 3-4 vjet që vazhdon, dhe të ndërhyet më njëherë për matjen dhe gjetjen e shkakut të lëvizjeve. Zoti Betja thotë se i gjithë procesi do të marrë një kohë nga 3 deri në 6 muaj. Sipas tij, nëse do të vërtetohet se lëkundjet burojnë nga aktiviteti i kompanive koncesionare që shfrytëzojnë naftën, qeveria do t'i detyrojë ato të dëmshpërblejnë banorët. Nëse shkaku është teknologjia, patjetër që burimi për shlyerjen e tyre do të jetë fondet që ne do të marrim nga dëmtuesit ose nga kompanitë që shfrytëzojnë. Dhe ndërkohë do të merren masa më një herë që të ndryshohet teknologjia në mënyrë që të mos shkaktohet më i njëjti problem. Kohët e fundit fshatrat përreth zonës naftëmbajtëse të Patos Marinzës janë përballur me lëkundje të shumta sismike, të cilat kanë shkaktuar dëme të mëdha materiale. Banorët akuzojnë se shkaku i tyre lidhet me aktivitetin e kompanive të naftës, por këto të fundit e mohojnë një gjë të tillë.